Do të kalojmë në aktualitet ku biznesmenit e Fik Hyka kanë betur i plagosur para ditën e sotme në një atentat me zjarr në kryeqytet. Ngjarja është shënuar rreth orës 10:25 minuta në verandën e një lokali në afërsi të stadiumit Selman Stërmasi, ku dy persona me motor kanë çulluar me armë zjarri në drejtim të tij. Ish pronari i një fabrike tullash në Vorë ka marrë plag në kokë dhe ndodhet në spitalin e traumës në Tiranë. Biznesmeni Tefik Hyka mbeti i plagosur para ditën e sotme në një atentat me armë zjarri në kryeqytet. Ngjarja u shënua rreth orës 10:25 minuta në verandën e një lokali në afërsi të stadiumit Selman Stërmasi, ku dy persona me motor kanë çulluar me armë zjarri në drejtim të tij. Sipas burimeve nga vendi i ngjarjes, ish pronari i një fabrike tullash në Vorë ka marrë plag në kokë dhe ndodhet në spitalin e traumës për trajtim mjekësor. Më datë 28/6/2017 rreth orës 10:25 tek numri emergjencave 112 ka ardhur një telefon për të shtona me armëzjarin në rrugën Gjinbu e Shpata. Me njëherë, janë nisur shërbimet e policisë të cilët kanë konstatuar se në verandën e një lokali është qëlluar me armëzjarin shtetasi të hërë 56 vjeç, i cilin ndodhet në spitalën kujdesin e mjekëve. Nga hetimet paraprake, dyshohet se kanë qënë dy autorë të cilët janë larguar me një motor, ka informuar policia. Nga ana e bluve janë ngritur pika kontrolli dhe po kontrollohet zona përreth me parking, automjetesh, garazhe e të tjerë ku dyshohet se mund të janë parkuar motori me të cilin ka lëvizur autorët. Gjithashtu janë sekuestruar pamjet filmike për rreth vendit të ngjarjes dhe do të sekuestruan edhe pamjet filmike në të gjitha rrugët e mundshme ku mund të kenë lëvizur autorët. Policia ka shoqëruar disa dëshmitar okular në vend ngjarje. Grupi hetimor po vijon punën për zbardhjen e plotë të rrethanave të ngjarjes, si dhe për sigurimin dhe sekuestrimin e çdo prove që do të shërbejnë për identifikimin e autorëve. Drejtori i policisë së Tiranës Ardi Veliu nga vendi i ngjarjes ka deklaruar se në orën 10:25 ka ndodhur një plagosje me armë zjarri, një shtetasi i cili u transportua më njëherë në spital. Drejtoria vendore e policisë Tiranë ka marrë gjitha masat duke ngritur pika kontrolli. Autorët e dyshuar janë dy persona të cilët kanë lëvizur me motor. Jemi duke kryer veprimet, kemi shoqëruar gjithë personat që kanë qenë prezente në vend ngjarje, po punojmë për zbardhjen e ngjarjes.